Për jetën e të miturve që rrezikuan të mbyten dje, duhet kujdeseshim vrojtuesit e përgatitur të plazheve dhe jo trimëria e anëri kashikut. Për cilën dje të gjithë folën, mediat, njerëzit u sensibilizuan duke e quajtur hero. Në absolutë është hero, por ne nuk na duhen heroin 18 vjeçar. Ne na duhen vrojtues plazhi. Të gjitha stacionet e plazhit duhet garantojnë shërbim me vrojtues plazhi për gjatë gjithë kohës që subjekti ushtron aktivitetin e tij për çdo 80 metra vijën e arë bregdetare. Shumica e subjekteve nuk kanë fare roje bregdetare, zonja ministra. Deri më tani janë 12 viktima. Zonja ministre, edhe sa njerëz duhet humbin jetën që institucioni juaj të reagojë? Në këtë moment kaotik, në këtë ngjarje tragjike, ju keni vetëm dy mundësi fatkeqësisht, zonja ministre. Të hiqni licencat stacioneve të plazhit me një herë, ose, nëse nuk mundeni dot të hiqni licencat pasi pronarët janë shumë të fuqishëm se ju, atëherë, hiqni dorë ju